dit lindjes tënde. Ku bën hije kubja jeshile, të gjithë stinat një herë shvin, se kush është i dashuruar, brenda vetës ka çdo stin. Dashuron një si kur mbyll syt, zemra mbetet e pafjetur, kush më së shumti në ekzistencë mbetet më i përshëndetur. A nuk ishe ujë në tokë, para se të linte çdo etje, cila qenje në këtë prani, në çdo qast merë përshëndetje, cili emër, cila zemër, shkon atje për këtu mbetet, cili lot shkon në atë botë, por nga kjo kur nuk tretet. Ti me mua e unë pa ti, mos aman, më bëj dërman, është veç një, nuk ka dy, por veç nefsi po në ndan. Ajo zemër që ngjall tokën, dhe çdo stin i jep ashk, thotë se cili me atë që donë në amshim do t'jetë bashk. More vesh, as more vesh, këtu s'ka gjë për të kuptuar, fjalat vdesin, ndjenjat ngjallen, për ata të cilët kanë shijuar.